Këshilli i Bashkisë Malësi e Madhe ka zhviduar këtë të enjtë mbledhjen e radhës, ku në rend dite ishin 5 pika për të miratuar. Pika e parë e rendit të ditës ishte për miratimin e programit të transparencës, e cila pavarësisht disa kundërshtimeve nga këshilltarët opozitar, kjo pikë u miratua. Më pas, mbledhja vijoi me pikën e radhës për rinovimin e kontratës së dhënies me qeratë, një sipërfaqeje pyjore në njësinë administrative Kelmend. Kjo pikë solli debate të shumta në Këshill, ku këshilltarët Anton Kokaj, Gjovalin Vneshtaj dhe Mark Luli dhanë mendimet e tyre pse kjo pikë duhet refuzuar nga anëtarët e Këshillit. Nuk e ndjej kënaqësi me mbrojt një të padrejt, dhe këtu s'ke jasni edhe një lloj dokumenti për këtë hec. Pa ju keni 6 vjetë që keni dhënë leje, dhe ne s'ke asnjë lloj dokumenti për që na keni paraqitë kollota në Kelmend, shkurre e shkoza. Ka që përbërish do të votojnë më atë e kur nëse kemi i dokument para nesh? A du të kena i dokument ne se si, se si janë, që kush është kostoja, sa mu i shvërcot, sa meter kubi merë, dhe mos harroni një gja, pakën një 6 muaj e cem zdu të preket. Ka që është fuqësia cemi? Që do flasëm nesët, kur ai të bashkë fut, ai mala prish, ai pylla prish? Ky hec ka 1 milion probleme. Kyet se ka lejen e shfrytëzimit dhe ka shfrytëzu për 5 vjetë. Kena një të vitin e 6, po tash një vit që është bëha me këtë hecë. Dhe nuk ka asë një detaj për hecën. Gjdo hecë në një pik 2 km, në qovë se janë në 3 ose 4 hecën në sedës. Unë nuk e di që ku do marrë në ujnë ato. Kemi edhe rase tjera, që janë nërdu, kanë marrë leje, tjere, tjere, edhe heci ma poshë. Më thuj, që është punun atë rrugë? Gërmalla është aty ku kanë një tupat. Edhe për syrin tonë, e për syrin turista, dhe plasën për turizmin, ne shkatrum gjësa. Ne shkatrum turizmin e Kelmendit. Kemi thash, në 1.2 km, kemi 3 apo 4 hecër. Kemi pas shqetsimin se problemi hecër të ne është këthy në një materializum, për, se kjo ka dan hapas. Ne u kundërshtu projekt budgeti i vitit, dhe ishi shumë pas shqetsum, ishi një pjesë të në bashki për hecër, se sa për projekt budgetit. Për në nëmbo hecët si vegan tu, në i thesari në një individit. Këtu të kohet, këtu është shpia që nuk i ka morë leje kur kush. Edhe për me morë, 2 km që ishtë të gjen kanalit, kanalizimi edhe tupacioni. Jep kjo jetu, jetë a fshatuar jetu, 4 shpi nuk kanë përmos përveç 2 vetë. Nërën matë sincirë, matë u bajë thirë e tanë këshiltarëve, se a i burri atje, tha, këna haqju ka 2 milion, 3 milion për me prun ujt, me pi edhe me ujt ato grim ato ka shqikon. Mos i largohim edhe ata pak njerëz që kanë me ta tjetë. Por, kur doni me quat karton, me nuhë një mirë. Jeni tu i marë pronën, jeni tu i marë gjakun, dirësën, aty në banorëve cilë. I pranishëm në mbledhjen e këshillit ishte edhe një përfaqësues i banorëve të Kelmendit, të cilit fillimisht ju refuzua fjala nga punonjësit e bashkisë. Me ndërhyrjen e këshilltarëve u bë e mundur që ai të jap arsyet se pse sipas ti ky projekt është në dëm të banorëve të Kelmendit. Tash ka thonë që kanë mbjell disa firma në Brselc para 2 vitesh, por ne nuk e dimë na si komunitet, na dy lagje që jetojmë 40 shtëpi, se na s'kena firmos as vulos për ata ujë. Se ku janë marrë ato firma na nuk e dimë. Besoj që du të marrë dhe me marrë veshë me folë me komunitetin, jo me marrë njerës me prej damarit dhe prej vuklit dhe prej veneve tjera marrë me firmos për ujtë e vrimës. Pavarësisht kundërshtimeve të këshilltarëve të partive opozitare, por dhe vetë banorve, kjo pikë e rendit të ditës të miratua duke treguar dhe njëherë se votat e këshilltarëve priren jo nga interesi banorve të Malësisë së Madhe, por nga vullneti dhe interesi politik. Më pas mbledhja e këshillit vijoi me 2 pikat e tjera të rendit të ditës të cilat u miratuan nga këshilltarët.